Doktor Gjølpëra, pjesa e dytë. Popujt të lodhur nga vrasja dëshironin paqe. Financa ndërkombëtare, pas se kishte arritur koha për të korrur sheshet të vaditura me gjakun e djemorisë. Doli urdhri dhe armët pushuan. Po lufta kishte për të vazhduar shumë vjet në një formë tjetër. Në shkatërimin e përgjithshëm që pasoi pushimin e armëve, jo vetëm u përmbysën fronë dhe u zhdukën shtete të vjetra, por tërmeti rrëzoi dhe pasuri personale. Shumë njerëz që rrojnë në mes të luksit më të madh, u zgjuan të nesërmen udhëve, se me të rënd të valutave, në marketet e financës, milionet u bën copra karte pa vlerë. Paraja Suedis ish një nga të rrallat që mbajti fuqin vlerëse të vjetër. Gjelpëra ish plot një njohje të madhëngjyer për parashikimin e urtë të plaku që kishë vën me kohë në një bank të Stockholmit, ato të 300.000 kuronat e Suedis, dhe ashtu i kishë siguruar të birit jo vetëm rojtjen, por dhe luksin në mes të një periudhe të turbullt dhe të rrezikshme. Gjelpëra tani e ndjente veten një savant të vërtet. Në spital, profesorët i çmojnë diagnozat e tija me një siguri të palejthitur, zbulon të rënjët dhe zhvillimet e sëmundjes, dhe bënd të duhurën, si pas shkallës që ndollet sot dituria, për të paksuar dhembjet dhe për të zhdukur simptomat. Truri i ti që mjafti arrir, për të mos besuar më në dogmat naive të doktorve katundi. Kish marvesh mirë që mjekësia është një dituri në djep, që shkaqet e thella të sëmundjeve janë edhe të panjohura, dhe asnjë ilaç nuk shëron me të vërtet asnjë sëmundje, që vetëm një pakicë ilaçesh japin trupit një çlodhje të hëpërhershme, por jo shpëtimin, dhe që kur ca sëmundje shërohen, shërohen nga trupi, nga fuqia e trupit të përdorur mirë. Cili është pra roli i vërtet i mjekut? Një rol stërvitës, mendonte Gjelpëra. Një rol këshilltar, ekspert për të mësuar popullin jo qysh të shërohet, po qysh të mos sëmuret. Një rol i rënd që popullit nuk i pëlqen të vras mendjen për të kuptuar dhe heroi i tij është kurdoherë sharlatani që shet hapet për të shëruar gjithë sëmundjet të njohura të panjohura. Në qershor 1920, pas 9 vjet punë dhe kërkimesh, 9 vjet aventurash të pasionuara në udhët e ngushta dhe të ashpra por të çuditshme të diturisë, Gjelpëra mori më në fund kësulën e doktorit të mjekësisë në Universitetin e Uppsalas. I ditur, i pasur, po i vetëm për para një bote të trazuar e të përgjakur, Gjelpëra kishë për të zgjidhur problemin e sheshit të veprimit të ti. Mund të rronte kudo dhe, me që kërkimet e laboratorit i pëlqenin më tepër se sa puna e spitaleve, mund të vazhdonte të ndenjurit në Suedi. Me këtu mendime u largua nga Uppsala dhe u vendos në Stockholm, ku mori leje të punoj në laboratorit të një instituti me famë, Karolinska Mediko Kirurgiska Institut. Stockholmi është nga Uppsala një orë me udhë të hekurt ose një dy orë me anije të avullt në përlumin Fyris dhe një pjesë të liçenit malar. Doktor Gjelpëra vente nga ndonjëherë në Uppsala për të takuar Ingridën, por më shpesh e ftonte Ingridën në Stockholm që ta shpinte në teatr, veçan kur jepnin ndonjë vepër të Strindbergut, më të fuqishmit shkrimtar dramatik të kohëve tona, i cili, në shumë lodra të gjata, ka vetëm tri fytyra dhe është i Zotit, me aq pak fytyra për para shikonjësve, jo vetëm të shpëtoi nga monotonia, por edhe të mbajë disa orë publikun me vërejtje të palodhur e të gjallë, artist me të vërtet i thellë që arrin efekte të mëdha me mjete të pakta. Ingrida e bënd udhëtimin në Stockholm me një gëzim çdo herë të përsëritur e të shtuar dhe kthehej në Uppsala me një mallëngjim për mikun e saj besnik, doktorin e huaj, i cili tani burr 29 vjeç, syzi me ballë të gjerë, i gjatë e i holl, kish në dukje fizike të pëlqyer dhe veçan fytyra e tij primendonjësi, kish një gjallëri që nga ndonjëherë turbullonte dhe shpirtin e qejtë të Ingridës. Në këtu e sipër, shtypi Suedis nisi të botoi lajme për disa ndryshime që po bëheshin në Shqipëri. Kongresi Lushnjës dhe ca më vonë kryengritja e Vlorës u duknë si shenja jete dhe fuqi morale nga ana e popullit shqiptar. Doktor Gjelpëra i vazhdonte me interes zhvillimet. Kish pasur kurdoherë një ndjenjë kurioziteti për Shqipërinë. Patriot në kuptimin e ngushtë të fjalës,
Nuk ish, mendonte si Sokrati, i cili thosh se nuk ish as Athenian, as Grek, por qytetari botës. Mendonte se i urti kohrave moderne Goethe, i cili refuzoi të marë pjesë në lëvizjen patriotike të Gjermanisë kundër Napoleonit, se edhe Goethe-ja e quante veten qytetari botës, si Sokrati. Bota është atdheu i madh i çdo njeriu të kuptuar. Por nga ana tjetër, si mund të ketë përparim, si mund të zhvillohet njerëzia, po të mos ndahet puna? Si mund të lulzoj sheshja dheu të përbashkët që është bota, në qoftë se njerëzit nuk grupohen në një mënyrë a në një tjetër për të lëruar çdo grup një copës të dheut? Dhe ku ka grupime pas natyrës se sa grupimi njerëzve që flasin një gjuhë dhe kanë rojtur brez pas brezi bashk në një qoshe të botës? Sokrati dhe Goethe-ja ishin qytetar të botës, jo njëri grek dhe tjetri gjerman. Megjithatë, Sokrati nuk shkoi në syzej të Persis ose Memphis të Egjiptes për të dhënë mësimet e tia, po mbeti në Athinë. Goethe-ja nuk u vendos në Paris a në Rom për të zhvilluar mendimet e tia, po qëndroi në Weimar. Ashtu, edhe këta të dy kozmopolitë të lartë kanë pasur një farë patriotizme, po në një kuptim të gjerë, farë të ndryshme nga patriotizma e ngushtë dhe urrejtjes e një Demosteni ose një Bismarku. Doktor Gjelpëra, në orë të çajit kur avulli aromatik që ngrihet nga filxhani merr fantazinë e njeriut dhe e shpije në kujtime të largme, ëndërronte shpesh për Shqipërinë. I vinte ndërmend një ambicie e tet për të bërë një spital në Shqipëri. Ambicie naive prej të paditur i zemërbardhë që sfëllonte. Ç'është një spital në një vend si Shqipëria ku të gjithë janë të sëmurë? Është një shtëpi ku ata më të sëmurët, ata që janë në të vdekur e sipër, vijnë me shpresën patetike, po të marrë se do të shërohen duke pirë ca ilaçe. Para dhe mundime të hedhura më kot për të shpëtuar njerëz që nuk është mundur të shpëtojnë, kurse me ato para dhe me ato mundime mund të organizohëja në banë në vendit një luft sistematike për të stërvitur popullin në parimet themelore të shëndetit e të rojtjes dhe për të gatitur një brez të ri prej njerëzish të shëndosh, të paqme, të shkathët, me trup të hishëm dhe të fort, ku së mundja të thyej i dhëmbët e saj, posa të kafshoj dhe trupin mundës të lej të pacënuar. Ja një vepër me të vërtetë madhe, një vepër aq fisnike sa vlen të bëhet qëllimi dhe ambicia e një mendonjësi. Kështu fliste me vete doktor Gjelpëra, kur kërkimet e ditës në Karolinska Institut merrnin fund dhe u lejin vendin ëndrave. Vepra e pionierit, do më thënë njeriu që çan një udh të re në çfarëdo shesh përparimi qoftë, i dukej me tërë madhështinë dhe bukurinë poetike të saj. Ah, se që ëndër, sikur të përmblidhte një herë tërë forcat e shpirtit të tij, të shkëputej nga rrethi qytetëruar ku rronte dhe të vente si apostull i qytetarisë në mes të barbarëve. Pse jo? Librat, pianon, veglat për kërkimet shkencore mund të shpinte kudo. Punën e laboratorit mund të vazhdonte edhe në Shqipëri, paralelisht me veprën e re të tij si pionier. Të paktën mund të bënte një udhëtim, të rrinte ca javë në Tiranë, të studionte njerëzit, rastet, rrethin dhe, po t'i mbushej mendja, mund të kthehej në Suedi për të mbledhur plaçkat. Kjo ide pak nga pak mori një formë aq të gjallë në zemrën e filozofit tonë të ri, sa më në fund, si një zë i brendshëm e shtyti tani udhëtimin. Shkoi në Uppsala, t'u lërë shëndet miqve dhe të përqafojë Ingridën, edhe pa humbur kohë. Në për qytetet e plagosura të Gjermanisë e të Austrisë, arriti në Itali. Italia, një emër që tingëllon si muzikë në veshin e njeriu të qytetruar, djepi qytetarisë moderne, burimi arteve i muzikës dhe elegancave në botën e sotme. Emri një vendi ku çdo çip ka një histori, çdo gur një kujtim. Për një njeri që ka rojtur tërë jetën e tij në ftohtësirat e veriut, Italia ka dhe një tërheqje të dytë. Është vendi i diellit, i luleve dhe i pemve. Një parajsë delikate dhe e njohur që e bëri doktor Gjelpërën si të dehur me bukurinë e jetës. Vendosi të qëndroj një dy javë në Itali. Vizitoj
Fiorencën, lulishte nga emri dhe plot me lulet e kujtimeve elegante të rilindjes, mbeti habitur për para bukurisë së qetë dhe të matur të Sienës, dhe kur arriu në Rom, ju duk si kur ju hapnë për para ti dyrë të një bote të çuditshme, për mbledhje e vjetërsisë klasike, e kohës së mesme dhe jetës së sotme, shesh në gjurmët e gjalla të tri kulturave. Doktor Gjelpëra qëndroi në Rom të ditë që ju duk në si të qaste, çdo gjë atje tërhiqte, monumentet, muzejt, kopshtet dhe dukja grave të popullit në Transtevere, stërmbesat të vërteta të romanëve të vjetër, si nga vijet e fytyrës, ashtu dhe nga digniteti, nga kryelartësia. Një gjë që e çuditi në Itali është se i gjeti gratë aq të bardha. Në mes të bukurisë të ftohta të veriut, që mes të cipave prej dobore, kishë ndërruar shumë herë për bijat e jugës, çupat e Spanjës e të Algjerisë, me lëkurën dhe thekur në diell dhe me trupin e ngrohtë. Por në Itali, nuk i kishë zënësyrin do një tip të atil, ndoshta duhej të udhëton të më tepër nga ana jugës për të shikuar ato statuja të gjalla prej balte të pjekur që adeshte zemra. Po treni që e shpinte nga Roma në Bari, ja ktheu mendimet të qëllimi i madh i udhëtimit të tij. Dhe kur ania e vogël me avull mblodhi hekurin dhe bëri përzallet e Shqipërisë, ndjen në zemër një shtrëngim, si të një njeriu që mbyll një pjesë të librit të jetës së tij dhe hap një pjesë të re, ku s'di se çka për të shkruar dora e fshehtë e fatit. Durrësi. Me shtëpitë e bardha me kullat rrumbullake të mbetura nga koha e mesme, me kodrat e murme prej shkëmbi të prerë majamaja, si nga dora e njeriut që e bëj një kuror të rënd për mbi krye, duket për së largu për udhëtarin që afrohet nga deti një qytet për radhe dhe bukurie i shtrihur pran valave. Po i pari kontakt me barkarët e limanit e prishme një herë të lodër të mendjes, dhe e vë njërin për para së vërtetës, ju aq të pëlqyer. Barkat ju afruan anije së avullit dhe doktor Gjelpëra hodhi një sy me njerëzit që vozitnin. Ishin shëmbëlla shumë të varfra të racës së njeriut. Njerëz të zinj, të verdh, të ngrysur, të mvrejtur, të parrojtur, të pakrehur, probabilisht të palar. Njerëz të mërzitur nga bota dhe nga vetja atyre që nuk shihnin. Doktor Gjelpëra u habit shumë dhe në një italishtë të thyer pyeti një oficer të anijes si që e mundur që ndodheshin barkatar nga Malta ose nga Aleksandria në një liman të Shqipërisë. Çmaltezmore, që egjiptian, janë thjesht shqiptar, u përgjigj oficeri duke shkuar. Doktor Gjelpëra mori valigjen e tij në dorë, zbriti shkallët e pasigurta të anijes të ndryshkur dhe hyri në një bark me ca udhëtar të tjerë. Në dogan u doli përpara një tur me errët, njerëz të verdh me fytyra të lodhura, dy polic brutali shtynin me të mëngjër me të djathtë dhe udhëtarët hynin në binart e doganës. Këta doganierët me fytyra të palara të thartuara nisnë të gërvishnin plaçkat. Doktor Gjelpëra kishte kapërcyer shumë kufi, po asgjë kundis kishte gjetur një tërbim kërkonjës aq të madh. Shikojin, në bëjin hetime policie, si nuk u pati shpeguar njeri se dokumentet e dëmshme nuk lihen në valigje, në mundoheshin të gjenin lëndë fiskale për të mbushur arkat e shtetit, si nuk u kishtë tërvitur governa të bëjin ndryshime në mes të degve malli që janë për marketat të një valigje e udhëtari me plaçka të trupit, apo në këtë vend të lumë të rval, mos goditeshin me një taks edhe brekët e udhëtarve? Doganieri, që gërmon të valigjen e doktor Gjelpërës, zbuloj një kuti të madhe me pluhur për të fshirë dhëmbët. Me një herë, kalli dy gështërin të palar, me thonjë të zi dhe nisi të rëmoj që të shohë se çkish brenda. Pyeti, në çpun hynte kytos? Për të fshirë dhëmbët, tha doktor Gjelpëra. A gjajp, bëri doganieri, pastaj thirri një shok dhe i tha, shikoj se ç'thot ky njeri, këtë e paska për të fshirë dhëmbët. Që të dy doganierët qeshnë, duke shfaqur nofullat të ndryshkura dhe gjysëm të kalbura. O lur shejdil, tha doganieri i dytë, dhëmbët si janë pisqollë ose që i bukë që të fshihen. Këtu kardashëm ka ndonjë hile, dale të gërvish dhe unë kutin.
dhe nisi të trazoj me dy gishterin, jo më të paqme se të doganjeri të par. Si i trazoj mirë, vas gjeq, i tha shokut. Kjo është ndonjë budalalëk frëngu, s'na prish punë. Si fliste ashtu, diqira nga këmisha me dhjam, mi këmishe të bardha të doktor Gjulpërës. I ra një gjë e vogël e murme e cila nisi të lëviz. Doktor Gjulpëra e zuri dhe e vuri në dorë të doganjerit. Ky është malli juaj, merreni. O, s'është gjë, një morri vetëm, tha doganjeri, e vuri mi një thua dhe e shtypi me thojin tjetër, pastaj i fshiu duart mi pantalonat. Ja dhe një tjetër, tha doganjeri i parë, po unë do t'a hedhë mbëdhe, se është gjuna të vrasim një gjë të gjallë. Po unë nuk e lë të gjallë, si kur të pëlcas, tha doganjeri i tjetër, dhe duke unjur me sytë e ti primacije, e gjeti morin dhe krak e vrava, mor sa të majmë pas kanë qenë që rajtaj, tha. Je njeri pa shpirt ju përgjit shokujti, doktor Gjulpëra e kish vazhduar në heshtje këtë skenë të çuditshme. Tani që mori nuk është më i gjallë, s'ka kuptim të zihemi, tha mjeku ynë, po jam i mendjes që duhet t'i bëjmë një mbulesë të ndeshme viktimës. Dhe duke zbrazur kutin me pluhurin e ndotur për mbi morrin. Tani, tha, i ngrit me viktimës një monument të bardh, dhe në qoftë se ca më vonë e merr era dhe s'mbetë gjysendi, duhet të ngushëllohemi me kujtimin që çdo gjë në botë është efemere. Zotërinj, ku janë monumentet funerale të Nimrodit, të Nabukodonosorit dhe të 100 luftëtarëve me famë? Doganjerët dëgjojnë gojhapur. A kam leje tani të largohem? Pyeti doktor Gjulpëra. Kini për të paguar 5 napolona, thanë doganjerët. 5 napolon? Po përse? Se kini shumë çorape, shami, këmish dhe jaka. Një njeriu të vetëm nuk i duhet as çerekuj atyre që keni ju në këtë valigje. Doktor Gjulpëra kuptoi se ishme koti zgjashtë fjalët me këta njerëz, paguaj ti mori dëftesë, mbylli valigjen dhe u largua nga dogana. Po tek po dilte, e zuri një policë dhe i dha urdhër ta vazhdonte në zyrën e policisë. Kryetari nisi ta pyesë duke shikuar me sy me një armiqësi të thatë. Zot, i tha, për çëllim keni ardhur në Shqipëri? Si jam shqiptar dhe desha të vizitoj vendin tim. Kush ju a heq harxhet e udhës? Asnjëri. Halldetin. Po se paguajtin çan kokën të udhëtoi njeriu? Dhe fytyra e kryetarit të policisë u ngrys më tepër. Dëgjoni, tha doktori, jam i pasur, pse të mos bëj një udhëtim për të çlodhur mendjen dhe për të kënaqur shpirtin tim? Po sa dëgjoi për pasuri, fytyra e zbut me një herë dhe nënqeshi. Nxori një kuti cigaresh dhe e zgjati mjekut. Zoti doktor, tha komisari, mos i merrni për keq pyetjet e mia, janë formalitete parëndësi, por kam detyrë t'i mbaroj. Pastaj, ju kthye policit, që kish prur doktor Gjulpërën dhe i tha të porositi dy kafe të mira. Kur doli polici jashtë, komisjare afroi fronin pran doktorit. Zoti doktor, më duke një njëri i mirë dhe ju nderoj me të vërtet, le të flasim shkoqur. S'vjen njëri për qef në Shqipëri, kur mund të shkoj kohët e ti në kafet me famë të Evropës. Që interes ju pruri në këtë vend të mallkuar? Doktor Gjulpëra kish nisur të shoh në thellësirat e errta të këtij shpirti barbar dhe kuptoi se do të ishte kohë e humbur të jepte shpjegime të kthjellta. Zoti komisar, jam i pasur dhe s'kam nevojë për asgjë sendi. Po e dini që sa më tepër të ketë njeriu, aq më tepër i pëlqen ta shijoj pasurinë. Tabi, tha komisari. U mejtova, vazhdoi doktor Gjulpëra, se po të vija në Shqipëri dhe të shisja ca hape të çuditshme që shërojnë pa një pa dy gjithë sëmundjet e botës, aq sa dhe njerëzve që kanë mbetur me një mëlçi u rritet mëlçia tjetër, po sa të gëlltisin ato hape mejtova se do të kem mysterin sa të dua dhe do të fitoj para pa mas. Haj, haj, tha komisari, ja tani kuptova dhe mund t'ju thonë se do të bëni punë shumë, ndonë se do të gjeni në Tiranë një mjek me famë, një nxënës të meshhur Habibullah Pashajt. Ky mjek quhet doktor Emrullah dhe bën çudira. Do ta keni kundërshtar të rrezikshëm, por jam i bindur se do ta mundni. Qëndroi pak në nënqeshi dhe vazhdoi, duke ulur zërin e duke shikuar Gjulpërën në sy. Zoti doktor, kam grua fëmijë dhe s'janë mirë nga shëndeti. Keni mirësinë të më falni ca ilaçe?
Doktor Gjelpëra shikoi në sy dhe kuptoi qëllimin e këtij barbari të korruptuar. Zoti komisar, s'kam prur ilaç me vete, se ky udhëtim i parë që po bëj në Shqipëri është vetëm për të shikuar vendin dhe për të zënë një shtëpi. Po këtu në Durrës, pa fjalë, ka ilaçe dhe në qoftë se më jepni leje, dëshiroj t'ju bëj një dhuratë që t'i blini vetë. Dhe pa pritur tjetër përgjigje nga komisari, veç kënaqësisë së shfaqur me një buzëqeshje, nxori çantën, numëroi 6 bileta 50 liretash një herash. Komisari i vuri shpejt e shpejt në xhep, duke i shtrënguar dorën dhe e largoi fronin e tij. Atë çast u hap dera dhe hyri polici me dy kafet, e la tepsi në tryez dhe duke ulur pranë komisarit i tha turqisht: Kur bëhe i kafeja, unë përgjoja prapa derës, dëgjova dhe pash dua hi sentime. Hesht me lunë, se unë s'ta ha hakën, ju përgjith komisari gjithë në gjuhën turqishte, pastaj vazhdoj shqip. Zoti doktor Gjelpëra është njëri ndeshëm dhe më dha provat. Duhet i ndihni që të vej rehat në Tiran. Tromobili niset për 2 orë. Lëre zotërinë e ti në një hotel që të hajë të çlodhet, pastaj, kur të afrohet ora, shko me rrezotin doktor dhe shpiri në tromobil, ku në qovë se s'ka vend, duhet të ketë. Polici salutoj dhe pasi doktor Gjelpëra i shtrëngoi dorën komisarit, duan që të dy jashtë. Po sa umbyll dera, komisari u holl nga vendi i tij dhe ngjiti syrin në vërën e kyçit. Polici me doktorin qëndruan në divan dhe ku vendonin. I thot polici me zë të unjur: Zoti doktor, dëshiroj të ju mbaroj punë dhe të ju shërbej me çfarëdo mënyre. Po, bëmëni dhe ju një të mirë. Kam gruan dhe vjerën të sëmur. Me falni ca ilaçe, zoti doktor. Me gjithë zemër përgjigje doktori dhe i vë në dorë 2 bileta nga 50 lireta njëra. Kur duhet në obor, komisari hapi pengjeren dhe duke ngritur gishtin dojtësonjës të dorës së djathtë. Edhe unë të pash i blisë, i tha polici turqisht, tani ti hisen të ndemore vetë dhe mbydhi pengjeren pa pritur përgjigje. Udhës doktor Gjelpëra i foli policit. Dëgjoni, shikoj se jeni një djali kuptuar, kam nevoj për ca këshilla, dhe do të jem mirë njohës me prova të shëndosha, më të shëndosha se prova që i dhash komisarit. Unë kam ardhur këtu me qëllime mirëbërse, po ndonë se shqiptar nga burimi jam rritur jashtë dhe skuptoj as pak mendjen dhe mënyrat e këti populli. Në politik s'dua më as një mënyrë të trazohem, as dreq për dreq, as tërthori, as sheshit, as fshehorazi. Me gjithë këtë, kuptoj se këtu do të gjej ndalime. Pa fjalë, kam në dorë ilaçin, mund të kthehem atje nga kam ardhur dhe shpëtoj nga gjithë mërzit. Po, shkake që s'mund t'i merrni vesh, shkake të mendjes, të shpirtit, si të thom, më shtyjnë me forcë që të vij të rri këtu dhe të mundohem në mes të këtyre njerëzve. Është një farë mirësie, në doni të kuptoni, jam një farë i çmenduri, por me atë pikë vetëm. Tani dua të di në Tiran kush mund të më jap lehtësira, kush mund të më vër pengime, në këtë zanat timin të mjekësis, zanat te i cili kam dërmen të zhvilloj ca sisteme të ndryshme nga ato të vendit. Ju jap fjalën si njeri i dituris që jam dhe zdi gënjeshtra se këshillat dhe fjalët tuaja do t'i mbaj për vete dhe nuk do t'i shfaq kur njeriut burimin e informatave të mia. Polici heshti dhe vazhduan udhën. E zoti doktor, thamë në fund, kemi edhe 2 orë gjersa të nisë tromobili. Me tha që pari se doni të bëni një drejk me vejs të zjera dhe me pem. Shtëpia ime është këtu afër. Nuk jam i martuar dhe rroj në shtëpi me 2 shok dhe ata policër të cilët tani ndodhen në detyre sipër. Në shtëpi mbajmë pula dhe mund t'ju zjej vejs të ditës që nuk do t'i gjeni në asnjë lokant. Dhe sa për pem kemi në bahçe shumë më të mira. Po desht urdhëroni të vem në shtëpin time. Atjes do të na prish njëri muhabetin dhe muret s'kan vesh. Do të flas zgjedhur dhe do të mbeteni i kënaqur. Doktor Gjelpëra pëlqeu mendimin e tij dhe që të dy hyjnë në shtëpi të policit. Polici e kolli doktorin te oda më e mirë dhe shkoi të zgjej vezë e të mbledh pemë. Doktor Gjelpëra ul në një fron prej kashte, pra një tryeze prej drurit të bardhë, të mbërthyer me gozhd. Kish edhe 4 frona të tjerë prej kashte në odë.
muret ishin të lyera me gëlqere dhe dy reklama fabrikash me bojra përfaqësojnë artin në këtë rreth të varfër. Doktor Gjolpëra kujtoi kasollet e fshatarëve në Suedi me mobilja të rënda prej dushku të skalitur, me gravura të bukura në muret dhe me velenca të ngrohta në trual, dhe çuditej pse kjo odë më e mira e një shtëpie e mbajtur nga tre policër shqiptar të mos ish më e hishme dhe më e pëlqyer. Të tre ndenjësit ishin të rinj, kishin punëra të rregullshme, rroga dhe bakshishe. Pse nuk ndjeni nevojën në një rrethje më të bukur? Ishmi në këto mendime, kur polici u kthye me vezët dhe pemët dhe me takëme prej të neqeje. Doktor Gjolpëra hëngri pa folur, kur mbaroi, ndezi një cigare dhe i tha policit, tani jemi që të dy gati dhe menge për të kuvenduar. Zoti doktor, tha polici, duhet e para e punës të kuptoni mirë dy gjëra për të bërë punë Shqipëri. E para është që këtu hiç njeri smerë shfete. Ato e kuptova, tha doktori. E dyta gjë, vazhdoi polici, është që këtu të gjithë duan dhurata. Dhe dhurata me rrëshfetin ka një ndryshim, tha doktori. Shumë ndryshim, vazhdoi polici. Tani, zoti doktor, në një vend ku asnjëri s'bën kabull të marrë rrëshfete, po të gjithë presin dhurata, si bëhet hallit atij që ka hall? Tu japësh të gjithëve është e pamundur. Të mos u japësh, hiç njeriu është marrëzi, se ahere jo vetëm s'mbaron dot punën tënde, po të vënë dhe pengime. Fjala vjen, të ndalojnë të gjej shtëpi. Ka shumë shtëpi të zbrazura në Tiranë, po s'ti japin. Ti a xhamis merr vesh pse? Para ke, njeri i mirë je, po s'ta vën veshin. Ta kënda të gjesh gjëra taze për të ngrënë, nuk ti shesin, ose, që të flasi më drejt, nuk të lën të afrohe njerëzit që i kanë për të shitur. Hajde, të thomi se u vendose. S'të lën të punosh. Ke ilaçe, dalet i tretin, që ti shohin a janë të paqme. Ke vegla dhe makina, dalet i zvërthejmë, që të shohim se mos janë të dëmshme për shtetin. Ke libra dhe dorëshkrime, dale të ja japim një komisioni që ti këndoj. Komisionet përbëhen nga njerëz që si din të gjitha shkronjat, librat e tu, si ke për të parë më mësy. Në qoftë fjala vjen mjek, si që është shkalla juaj, zoti doktor, nuk të njohin diplomën. Puna pra, si që thash, dhe më parë që ndronë kështu. Sve hiq e ke punën të humbur, tu japësht të gjithve shtë pamundur. Ilaci është, tu japësht cave. Cave, po cilve? Këtu, zoti doktor, duhet të ju thëm një gjë më rëndësi. Shqipëria, në këto 10 vjetët e fundit, shqyqyr zotit, ka mësuar shumë nga fqinjët, veçan nga Italia. Çka Italia që vlen të merret? Makaronat dhe kamorën, hiç që tjetër. Për makaronat s'kemi nevoj se kemi patatet tona, kamorën e kemi marrë, dhe shqyqyr perëndis e kemi përmirësuar dhe rregulluar me një sistem më të mbaruar se italianët vetë. Tani, zoti doktor, çfarë do punë hall nevojë që të kini, e vetë një mënyrë e shpejtshme, e sigurt, e lirë që të bëhet dëshira juaj, është të njini në mbrojtjen e kamorës së madhe, ku s'ka as vjedhje, as shpërdorime, por çdo gjë është e parashikuar dhe rregulluar me një tarifë të ndeshme. Në qoftë, zoti doktor, se ambicia juaj është të vrisni ndonjë njeri ose disa njerëz, do t'ju kushtoj 60 napoleona për krye. Këtu doktor Gjolpëra ja preu fjalën policit, duke e shiguruar se ambicia ti nuk qe të vrarët. Por polici vazhdoj, në qoftë se dëshira e lartë e shpirtit tuaj është të vidhni, ose të diqë një shtëpi, çmimi është, por doktor Gjolpëra ja preu fjalën. I ndershëm zot, qëllimi im është vetëm të punoj si mjek, ti shërbej këti populli. Në qoftë ashtu me të vërtet, tha polici, keni nevojën vetëm për lehtësira dhe tarifa, për këto është unjor, 30 napoleona në mot. Mirë, tha doktor Gjolpëra, jam gati të jap, po kujt, ku dhe kur? Ajo është e lejtë, tha polici. Do t'ju jap unë porositë e duhura, kryetari i përgjithshëm i kamorës është ministri Salemboza. Këshilltari i tij është i shkëlqyeri Abdel Katl. Ju pagesat do t'ja bëni Abdel Katlit. Po Abdel Katli nuk mund t'a shihni pa qeni dorzuar nga një agent i kamorras.
do t'ju vë në marveshje me agentin nr. 5 të seksionit 11, një i qojtur Iben Keld. Tarifa e një agenti për të paraqitur një kandidat të ri për para këshilltarit Abdel Katl është 5 napolona. Kur të vini në Tiran të zbristi në hotel, do t'ju thëm unë dhe me njëherë të thërrisni Iben Kelbin. Kur të vi kë, i thoni të fala nga ana ime dhe të zini buzët tuaja me tre gishtërinj. Iben Kelbin do të vej një gisht në majtë hundës, atëherë ju do të kruani veshin e djathtë me dorën e mëngjër. Iben Kelbi do t'ju pyes sa rota ka të mobili, të përgjigjeni se ka 5 rota. Iben Kelbni do të qesh dhe ju do t'i thoni se kini një amanet nga mua dhe ti numeroni të 5 napolonat. Iben Kelbi atëherë do t'ju pyes çfarë kini dhe do të shkoj t'ju jap raport Abdel Katlit. Të nesërmen, do të vi t'ju marrë në hotel dhe do t'ju shpjerë për para këshilltarit. Këti, pa humbur kohë, i shfaq një punën tuaj, pastaj t'i lëvdoni salembozën dhe t'i thoni se jeni habitur me regullën dhe përparimin e Shqipëris dhe veçan me zhdukje në rëshfetit. Ahere, Abdel Katli do t'ju thot se jeni i pranuar dhe me një herë të nxirrni t'i numëroni 15 napolonat për këstin e parë. Radha këstit të dytë do të vi pas 6 muajsh. Abdel Katli, në i bëfshi për shtypje të mirë, mund t'ju thot të piqeni dhe me kryetarin e mall të kamorrës Salembozën. Duhet të dini që Salemboza, si gjithë njerëzit të mëdhej, ka ca dobësira të vogla dhe njëra nga këto është se i pëlqen të mësoj ç'bëjnë princet e Evropës në jetën e përditshme, që ti marr dhe ai për shembull. Ashtu, zoti doktor, rregulloheni pas nevojës. Doktor Gjulpëra i habitur nga këto gjëra, aq të reja dhe të papritura, e falenderoi policin dhe nxori një biletë 1000 lirë tash. Polici ju lut t'i jap bileta më të vogla, se një bileta që madhe do të vi herë kur ta thyente, do të vinte në vesh ndonjë inspektori të kamorrës dhe ashtu polici do të shtrëngoi të pakuante hise të rënd. Doktor Gjelpërja shkëmbëj liretën e madhe me 10 të vogla dhe me që afrohej ora e nisjes, duallën nga shtëpia të kënaqur njëri nga tjetri dhe shkuan të sheshi ku priste automobili. Ullës polici vazhdon së dhëni këshilla. Duhet të dini, zoti doktor, se kamora është organizuar aq mirë sa në gjitë e saj përmblidhe gjithë fuqia Shqipëris. Edhe si kur të bjerë kryetari i malë Salemboza me këshiltar të ti, Abdel Katli, prap organizata ka për të qëndruar në këmbë se edhe opozita ka shumë antar të saj që janë kamorist. Mos kujtoni se kamora mund të japë leje të bëhet në një ndryshim me themel në Shqipëri, mazala. Kamora është një force gjallë, e vetë një force vendit tonë. Në rëndë Salemboza mund të ndryshohen krerët e kamorës, po themelet e saj janë të patundshme. Ashtu në kini mendjen të mbani miqësi me kamorën, se në ju ndihë të sot kamora do të jetë e zonja të përkrah edhe nesër. Dhe ashtu, duke kuvenduar ëmbël e butë, polici me doktor Gjelpërën arrej në shesh ku priste automobili. Vendet ishin të gjitha të zëna dhe doktor Gjelpëra u tremb se mos mbeti në durrës, por polici shtiri një sy të mprehtë të mjullëtarë të vendosur me automobil, pastaj ju qas njërit atje dhe i tha, ku e ke pasaportën ti? Ja ku e kam, bërë mjullëtari friksuar. Polici bëri si kur e shikoj me kujdes. Këtu tha, ka ca pika që duan hetim, duhet të vish me njëherë me mua në zyrt policis. Aman pasham, tu bëfsha kurban, kam nevoj të nisem shpejt për Tiran, sa po erdha nga bari, jam fukara dhe s'pres dot. Zdua shumë fjalë, tha polici. Kanuni duhet të zbatohet me pansi, do të zbreq me të mirë apo të bëjë ndryshe. Njeri u pshërëtiti dhe pa thënë asnjë fjalë mori plaçkat e tij dhe zbriti. Polici vuri doktor Gjelpërën te vendi i zbrazur, e përshëndoshi dhe u largua me njërinë e zënë. Automobili u nis nga dalë. Doktor Gjelpëra shikon të qytetin e varfër me udhë të pafshira, me shtëpi të mbajtur alikësht dhe udhëve njerëz të verë të lodhur dhe pastaj kthente të sytë me bashkullëtarët e tij në automobil. Dhe këta të lodhur, të verë, edhe me mendje të tij, ringjallte me këto vise një popull shqiptar të shëndosh, të shkafët, buzqeshur. Dhe ëndrat e tij përcillte ritmi i rëndë i automobilit, po si një djep vigani. Automobili shkonte në përbrigjet e në përluadhe të lulzuara, me emrat krejt Shqip, si Rashbulli, Rreth e të tjera. Afër Shijakut,
i çuditi një pyll i vogël, plot me zoq, plot me një popull zoq, këngët e të cilëve bashkohen dhe trazohen aq bukur dhe aq ëmbël, sa duket si një simfoni e krijuar prej ndonjë muzikanti të natyrës, që rron me shelgjet dhe bën shoqëri me shpesët. Shumë kohë pasi u largua automobili nga ky pyll i hutuar, muzika po këndonte me zemër të doktor Gjelpërës. Ëndrën e tij e preu të qëndruarit e automobilit në një han. Doktori zbriti me të tjerët për të pirë një ujë të ftohtë. Udhëtimi në automobilin e rënd vazhdoi dhe një tokë plehrash të gjatë shënuan ardhjen në Tiranë. Në qytet të kopshteve, kushdo shtëpi është si e veshur në mes të pemëve të luleve, në qytet të përmbledhur e të qetë, i cili zduket para se të shkelësh në prag të tij. Doktor Gjelpëra shkoi në hotel që i kishin porositur, zuri një ot, hapi tubin e tij plastiku dhe me një sfongjer fshiu tërë trupin me ujë të ftohtë të trazuar me pak alkol, undërrua, spërkati shtratin me një toz morvrasës, hapi pengjeren që të hyj era a freskët, pastaj kyqi odën dhe zbriti për të kërkuar agentin numër 5 të seksionit të 11 të Kamorrës, Ibn Kelbin. E gjeti shkëmbeu shenjat dhe të 5 napoleonat, mori pjekje për të nesërmën për të shkuar të këshilltari i Kamorrës, Abdel Katle. Dhe me që i zhvon dhe ndjen të vetën të lodhur, u kthye në odën e tij për të ngrënë e për të fjetur. Problemi i ngrënjes është një nga më të rëndët për njërin që vjen në Shqipëri nga jashtë, ku ka qenë mësuar me tjetër lloj gjellësh. Në qoftë se ai njeri ka kuptim për rregullat e shëndetit në lidhje me të ngrënët, problemi bëhet një mundim i mendjes. Doktor Gjelpëra kishte porositur pemë, sallata të ndryshme dhe bukë. Kishte prur një llambë me alkool për të bërë çaj. Dhe si hangri e u kënaq ra të flerë për të parë herë në këtë Shqipëri të re, e cila ndryshonte aq pak nga Shqipëria vjetër. Shkoi nërmend të ngjarat e ditës me pikat e ngrysura dhe pika qesharake, dhe i vinte çuditësi e solli rasti që ai, njeri armik i korrupsjes dhe i shoqërive të fshehura, të jap rrushfet dhe të bëhet i mbrojtur i Kamorrës, dhe për çfarë arsye të jap rrushfet, për të siguruar lirinë, të punoj për stërvitjen e popullit. Pak nga pak e zuri gjumi dhe të nesërmen u ngrit me një trup të çlodhur e të forcuar.